Edhe mirë se te kjo video e sot, shqipe, kena me lujt lojnë Steal a Brainrot. Edhe, shqipe, thash se mos me lujt edhe njerë se i kishë pëlqy videon e radhës edhe videon para se me bo këtë videon tjerë. Edhe, shqipe, kam marrë shumë fruta tjera, kështu që kam marrë orangutinin, Glurbo Frutodillo, e kam marrë Bananita Dolfinita, Chef Cabracadabra, Chimpanzinin, Bullballoni Lolli Lolli e Bumbuzini Kuzini, që është 1 milion. Kështu, shqipe, kemi pas më shumë kafshë, po që e bëna rebirthin edhe harrova me i dhën në kujt këto kafshët dhe me kthy, po s'pata kërkon edhe kështu që e bon. Rebirthi na duhet për me marrë bërë patapimin edhe boneka ambullabur, kështu që ato kemi me gjithë shumë letë. Edhe pi marrim çto parë, 11 milion i kemi, i bëm 33, tash edhe këta i marrim. Edhe këta, okej, shqipe, i bëm 47 miliard, gati 47 milion, u pas ka bo qielli kuq. Blood good, okej, s'më duhet ky. Më na dal, shqipe, lavaka Saturna Saturnita. Ja, be, ky nuk po më duhet, shqipe. O, po, i mirë që ka. Jo se, jo me Robux e që ka kjo, po, s'po më vjen. Oh! Ti nga baza shpejt. Bën reset, reset. E bën një reset, GG's. Ti po ta me këtë. Okej, shqipe, kjo na jep ka 5, ka 5000 euro sekond. Kështu që këta me madhja është këtu 1 milion që është. Bombuzini, kozini është mythic. Kështu që e mora. Okej, s'bën, shqipe. S'është i mirë. Ai bërë për patapimi. Tu me i pritun. Që ja për patapimi e gjithëm letë. Brr brr patapim. Edhe tjetri bone ka ambalabu. S'po du me ble tash ashtu se në të dini, shqipe. Po, që po dan mërti. Pe qoj të baza, shqipe. Falema që më shqipe në bazë, okej. Edhe 9 sekonda. 7, 6. Liri li lari la. Aj, lirë. O ti, që po dan more? Okej, shqipe, për mbyllim bazën. Cili kam në dali mirë, edhe sa vjen me thikë edhe 6 minuta dhe legjendari vjen edhe 1 minutë. Tripi tropi, vetëm duhet më bone ka ambulapu, të shu e ka në njëri. Fluti flutr. Boneka. U bombardir. Bombuzin edhe me dalë edhe një mirë. Fluri flura. Zbajnë këta fluri flura, shqipe. Janë dopta, kështu që këtë video i kam bo 48 milion, vjet jam bo offline. Kështu që në kam mujt me postu video. Kështu që liri lila lira. Tung tungi, po s'pas ka të mirë më burr. Në mythic. O, më ka ngri, o brut. Mos! Po qa kanë më këta me bombuzinin, o brut? O, fale më shumë. O, ti qa pa. Në kem vjedh? O, po... Tralalelo tralala. O, më pas kem vjedh bombuzinin. Tralalelo! Te unë! O, te unë, mos! Me na dal tralalelo. Tralalelo tralala. Nubini pizzanini. O, nuk bini një, more. A që gjithë, shqipe e morëm tralalelo, tralalelo, si që quhet. Këtë nopini që e mora, ka me shi që tash. Shqipe par fati. Cina. Është Brainrot God. Na jep, shqipe, 50.000 për sekund. Oh my God. Në gjova Tralalero, pata pare, shqipe, kështu që e blejta. Ama ti qa po bën këtu? Prit se ki do me vjet. Okej, ik. Vlog 5. O, bro. Bananita Dovinita. Shqipe, po dal nga loja. Okej, shqipe. Hyna me një server tjetër. A ka playera këtu? Oh, paska, po jo shumë. Okej, shqipe, se taj. What the? What? Glorbo frutto drink. A është vedi më Glorbo. burë. E kam këtu të lellë një gjë që. Prit, shkoj ta mbyll. Shqipe, nuk më beson se e marra këto trallellën, se është shumë i mirë ky. Që na bë shumë pare për bombuzinën na vjellën, shqipe, kështu që. Që në botë. Gangster Futera. Kush ka me dalë? Të shohim. Mua më duhet Boneca Ambalabu, se bërbërin e kam për pisë, po më duhet se i do. Boneca, Boneca, Boneca. A pja marrë, shqipe? Okej, le, le. Le, si s'pas kësë. Boneca më duhet. A thash se Boneca është. Boneca Ambalabu, që shqipe, që? Boneca Më në Ambalabu. fund, shqipe, edhe e bë. U, që do më ti? Të mbylli bazën, t'jem gati. E shqipe, e kemi bo krejt për rebirthin tjetër, po Bananita Dolfinita. Veç pak, shqipe. Veç pak tjetër. O, më ka ngri, be, shqipe. Do të po dal përsëri nga loja, shqipe. Okej, shqipe, ja ku rikthim. Tash më ka qitë me një server tjetër, besoj. Po, këtu i paskëm disa friendsa. Florian, Maska, Ninim. Këtu i paskëm friendsat, kështu që baboj të them jam në video, që ta di. Jam në video. Veç pak. Video, okej. Ta din, shqipe, kështu që mos thojnë se kam pa që në video, kështu që ju tregova edhe që ky është i mirë, besoj. Ah, thash se 5 milion. Kisha ble, shqipe, po. Flutro, traq. Boneka, ambulla, boneka. Po i paskëm, shqipe, po s'më duhet më. Sa ishte kjo, ishte shtrenjtë? Jo, e ligje. Boneka, ambalab. No, okej. Vini Bombardini, okej. Ping pingi këtu. Oh my God! Bombardiro! Bombardiro Crocodilo. GG, shqipe. Bombardiro Crocodilo. O, qa po? O, jo ti më maro, budalla. Mos be, bro! Ma mori bombardiron. Bombardiro Crocodilo. Bombardiro Crocodilo. Mos! Bombardiro Crocodilo. Ma be, bro. Qki që don? Unë ka bo me miz, me krem, shqipe, nuk e di, shumë keq. U, më shtif. Më bo me glitch aty. Okej. Qoj ta mbylli bazën para se me mene i kush. O ti, qa po don ti? O ti. O ti në arë. Kush është? Ice Bombard, Ice Bombardier. Goodbye. Mere, fëllë, okej. Nuk e di qa bëjnë këta, lere fare. A doli ai? Nuk e kam shef në këngë. Të orangutini? Ja. Kam shef në këngë. Po do në ma vjen shqipe të rallella, se është i shtrenjtë, e pan se e kam. Edhe shqipe unë që po du me bo, Boneca Ambalabu. Boneka Ambalabu. Kam mos, po më vjen. Ti pas ka bërë se GG-s. Të presim me na u hap baza dhe me mbyll dhe me jemi me qetë. Edhe 15 sekonda. Okej, shqipe. Bombardiro është që na bo plot pare. Kështu që me lon këtë, na bo shumë. Dhe kot është. Okej, shqipe. E mora Tralalelo në fund. Se besova që ka me marrë unë, po të tjerët 60 shqipe u mundoshin me e marrë, po unë e shkova Boneca mes të tjerë. Ambalabu. Okej. Këtu shqipe ka edhe admina. Cocofanto elefanto. Elefanto. Admin me qenë shqipe. Cocofanto elefanto. 1599 Robux. Cocofanto elefanto. Koko fanto që është more. Po i mirë mor buqe ka. Cocofanto elefanto. Cocofanto elefanto. O jo me marrë. Mor. Cocofanto elefanto. Cocofanto elefanto. Cocofanto elefanto. Unë po duhet. Cocofanto elefanto. O bro. Qa u bëmë? Okej, shqipe, s'po m'la me marrë qatë. Po. Frigo kame. Frigo camelo. Te që ka ki mirë është. Janë të. Po jo mër burr me marrë ti Frigo o. camelo. Po pse mi marrin o bro? O jo. Berber patapim. O mër bro pat. Po jo mër burr, qa është kjo? Qa marrë edhe unë? Kun me hek tash. Sa bërbëraj. Ta heki njani. Tash e blej. S'po këtë ka të blej. Edhe këtë bananita delfina të delfinit e s'është e njëjtë. A u shit more? A po shqipe? Nuk e di a u shit po tash. Cappuccino 35. assassino. Burbulloni u është e shit. Bukur shqipe. Tash trallellën s'po duhet me shit. Shimpanzini hajt deri diku na bon, po edhe këta ka me hek deri diku. Bonekën s'po ka me hek për e birthday. Cocofanto elefanto. Cocofanto elefanto. Po jo më po pse më marrin ma Cocofanto elefanto. çdo herë, o bro. Cocofanto elefanto. Elefanto. Cocofanto Ja, elefanto. bro, se Cocofanto shpun. elefanto. Okej, shqipu me kaq po du me përfundu këtë video, nëse ju ka pëlqyer mos harroni me bë like, subscribe, comment, ta mbyllni bazën edhe shihemi video në radhës, ka me bë rebirthin, po jo sot. Kështu që deri atëherë shihemi edhe bye bye. Bani sa më shumë like dhe subscribe.